Kryetari aktual i Prishtinës, Shpend Ahmeti, nuk ka punuar asgjë për të mirën e qytetarve, tha kryetari i LDK-s Isa Mustafa me rastin e prezantimit të kandidatit të kësaj partie Arban Abrashit për të parjen e Prishtinës. Mustafa shpreu bindjen se Abrashi do të fitojë në zgjedhjet e 22 tetorit. Unë jam shumë i bindur që zoti Abrashi do të ketë në fillim mjaft të vështirë me ballafaqimin me problemet e komunës Prishtinës ose shtetit Prishtinës, sepse nuk është punuar gjatë këtyre 4 viteve, është bërë shumë zhurmë Prishtinë, por nuk ka punë në projektet esenciale për Prishtinën. Është punuar vetëm në projekte që unë i pata kontraktuar më parë, që ka qenë ai termokosit ose ngrohjes shëndrore, e projekti usilësit i cili pashtu është kontraktuar atëherë dhe në filluar punimet, problemi projekte autobusve. Kandidati i LDK-s për kryetar të Prishtinës, Arban Abrashi, tha se do të merret me problemet konkrete të qytetarve. Koncepti im politik dhe praktik për Prishtinën ka të bëjë që qytetari i Prishtinës të jetë në fokusin tonë, që të ndaj hallet me ta, që të ndaj brengat me ta, të ofrojmë zgjidhje të përbashkëta për problemet e qytetarëve të Kosovës dhe të Prishtinës. Qytetari i Prishtinës ka problem me ngrohje, me ndriçim, me ndotje akustike, me ndotje mjedisore, me parkingje, me transport dhe shumë probleme tjera, dhe unë si kryetar i Prishtinës i arshëm do të mirën me këto probleme. Realisht veç kandidimi im garanton fitoren. Në garën për kryetar të Prishtinës, Arban Abrashi do të ketë për kundër kandidat Shpend Ahmetin nga Vetëvendosje, Lira Kçelaj nga PDK-ja, Arbër Vllahiun nga AK-ja, Shyqëri Bytyçin nga Nisma për Kosovën dhe Rifaderin nga Alternativa.